vartës si të them edhe shpirtëror edhe politik të zonjës Balluku. Piru Vëngu, që ishte drejtori i portit të Durrësit, ka qenë shefi i kabinetit të Ditmir Bushatit dhe është një majtësa njohun, është një njëri shumë i zgjuar në çështjet diplomatike dhe të shtetit, kurse Petrit Malaj vjen nga AKBN-ja dhe është marrë një person teknician komplet pa lidhje me financën e lartë apo me financën ndërkombëtare. Ai merret vetëm me, është marrë me buxhete shumë të vogla dhe nuk e di se si do ta menaxhoj buxhetin e shtetit, sepse kjo është një problem edhe për vendin tonë, ku ne bëjmë shamat shumë të madhe për turizmin dhe për biznesin, dhe ndërkohë vendosim një ministër shumë teknik dhe të panjohur për sistemin bankar, të panjohur për sistemin financiar, për sistemin financiar ndërkombëtar. Ne duhet t'i japim garancive dhe tregjeve të huaja dhe investimeve të huaja që vjen në vendin tonë, që shteti jonë dhe qeverisja të jetë e parashikueshme. Ne, me gjithë respektin, dhe unë nuk e njoh zotrin, por duhet ishim persona të talentuar në Ministrinë e Financave. Ne shikojmë që gjithë vendet rajonit kanë persona që kanë punuar në Bankën Botërore, në FMN, në institucione shumë të rëndësishme ndërkombëtare dhe janë një garanci shumë e madhe për shtetin e tyre. Ne kemi probleme bazike dhe vendosim teknicien. Nuk e di se si e kanë menduar, si e ka menduar Edi Rama këtë qasje në raport me financat, por është një nga sektorët më të paqëndrueshëm të tij. Pra aty kanë lëvizur Ametaj, Denaj, Ibrahimaj, Mete, tani është ky djali Malaj. Pra ju e shikoni që ka një paqëndrueshmëri në financat, apo të pak në kupolën e politikës financiare, dhe kjo nuk është gjë hiç e mirë për xhepat e buxhetin e shtetit shqiptar. Duhet të ketë qëndrueshmëri, dhe mendoj që është bërë një lëvizje pak e pastudiuar për mendimin tim. Edhe kjo foto që ka qarkulluar gjithësisht në rrjetet sociale gjatë ditës së djeshme, pasi po në rrjetet sociale, në media në fakt, është folur vazhdimisht për rivalitetin që ekziston se kush do të jetë pasuesi Edi Ramës, Erjon Velia apo Belinda Balluku. Po, këtu do bëj pak fantapolitikë. sepse çështja e Taulant Ballës lidhet me këto dy personazhe, për mendimin tim. Sepse Taulant Balla mori detyrën shumë të lartë në qeveri për të qenë i treti në garën për leadershipin e Partisë Socialiste. Sepse në kalkulimet e Edi Ramës, dy, pra këta të dy që shikoni në foto, mund të bënin aleancë në një kohë të papërshtatshme kundër Edi Ramës. Dhe nuk mund ta bënin po të ishin tre. Pra po të ishte edhe